Mos respektimi rregullave të ndërtimit nga një firmë ndërtuese ka shkaktuar probleme me banesat e disa banorve në zonën e njohur si Braka në Tiranë. Kamera një raport shkoi të ndiqte këtë shqetësim të banorve. Sipas tyre, kompania ndërtuese nuk ka respektuar distancën e duhur, duke filluar ndërtimin ngjitur me banesat. Por përveç këtij shqetësimi, ata shprehen se nga fillimi i punimeve kanë pësuar dëmtime të shtëpive, për të cilat kërkojnë edhe dëmshpërblim. Ata kërkojnë gjithashtu nga firma ndërtuese ose të ndërpresi punimet, ose të i përfshi në projekt. Tani, neve po na shemet shpia nga punimet që po bën ky djali, që po ndërton një pallat këtu. Dhe si po e ndërton ai, e din ai. Ne nuk dim asnjë lloj dokumenti, asnjë lloj aberis na ka thënë ky zotria për me bërë këtë ndërtim. Vetëm kur ka prur fadromën pardje, dhe nga tronditja e fadromës, janë trondit shpijat. Unë kam shpinë me qërpic, në nejme po ashtu, dhe kjo zonja këtu ju ka shem shpia në disa vende. Palati ka armi, disë palate, dy palate dhe gene nuk ka ardhë fare. Bëhet dërtimi aty dhe shpijat e tona po prishën po karamohen. Nuk e di pse aty ka marrë firma dhe ka tre familje aty që s'po merren dhe këtu keneve nuk po merren. Po na shem me tavani, koridori po, oborri po, ne pa kemi cop nga shpia dhe dërtimet e këtyne na duhen neve, këto ot na marrin gjithve ose po ndryshe mos marrin asnjë. Kritikave të tyre nuk i shpëton asnjë premtim që kryetari i Bashkisë së Tiranës Luzim Basha ju ka bërë në fushatën e 2011-s, se nuk do të jepte asnjë leje ndërtimi për firmat që nuk respektojnë rregullat e distancat. Këtu pash në tabelën, ishte firmosme nga Lul Basha, në një kohë që Lul Basha ka thënë që unë nuk jap asnjë leje ndërtimi në qoftë se nuk ngel shtëpi pashem, pa zhvillim. Atëherë ti e peve çfarë plasari ti er këtu? Pa bo themelet akoma. Kto kanë plasarit shtëpinë time 4 2 4 gjithë dhe është gjithë kjo prishje. Kemi kërkesën me që të anullohet punimet. Por derisa ot na marrin neve ose të anullohen punimet. Ky është një nga komunitetet më të vjetra të kryeqytetit.